بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأصلي وأسلم على النبي المصطفى الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين. Gjitha falënderimit të takojnë Allahut të madhruar, ai është vetëm i denjë dhe meritor për çdo lavdëruar dhe adhuruar. Përshëndetjet dhe bekimet janë për të dërguarin të zgjedhurin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e shokët e tij dhe gjithë ata të cilët me mirësi dhe sinqeritet pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Allahun e madhëreshëm e falenderojmë që na mundsoi që të takojmë edhe sonte. Ma ka marrë mendja që është e nevojshme me e bo një përmbledhje të gjithë asaj që kemi folë për ajetet e fundit të surës Al-Baqara. Përshka këtë rëndësis edhe përshka këtë vlerës, njëkohësisht edhe përshka këtë nevojës që kemi për me i kuptu këto gjana sa ma mirë. Dhe të pranojmë se ka njerë po i trajtojmë do tema edhe një trajtim po na duket i mjaftueshëm. Me kalimin e kohës, kur po përballemi me çatë temë edhe njëherë po e vrejmë se ajo që ka kalu s'pas ka qenë i mjaftueshme. Këto ndoshta më mirë ilustron gjendja, themi, e shumicës prej neve. Nëse s'marrim guximin me thonë gjendja e çdo njëri prej neve. Po bile po themi gjendja shumicës, e cila është atill që me vite e me vite e lexojmë Kur'anin, përpiqemi me e kuptu, i ndëgjojmë ligjërimet edhe fjalimet edhe sqarimet që flasin për Kur'anin, edhe në fund cili do prej neve me e bo një përmledhi ose me ja bo vetit një vlerësim. Unë mendoj se me pak korektësi, pra mos mja bo vetit qefin, me pak korektësi, pak kush kish me e kalu atë provim që ja kish bo vetit. Sinceriteti e lypë me e pranu këtë fakt, ani pse është i hidhur, ndoshta e meta që ndronë, ose defekti që ndronë të vetë na, hoxalartë që flasim për Kur'anin, e i kalojmë temat pa i shtjellu mirë, ose i kalojmë temat edhe pa i përsërit. Realisht, në tonë jemi dëshmitarë se shumica e temave kuranore në vetë Kur'anin janë përsërit. Në vetë Kur'anin pra e kemi namazi që është përsërit me 10 herë. Respekti i prindërve është përsërit disa herë. Mirësjellja është përsërit, kujdesi për devotshmërinë e të ngjashme, plot tema pra përsëriten, edhe na pra pas kemi nevojë që disa gjana me i përsërit. E mës paku që mund të bëjmë është që për një mend ato cilat i shtjellojmë kohë pas kohë me mujtë me i përmbledhë si diçka konkrete për me mujtë sa do pak me i majtë në me. Unë po du me thonë edhe diçka edhe jam shumë optimist, kam shumë ymyt që ju s'ma merrni për të keqë. Së më keqë kuptani. Në të kalumën, gjemati në mas të madhi në konë pa shkollë. Po, i kemi një shpesh që ata gjemat të përmend fjale dhe të citu sërime edhe mësimet hoxalarve që i kanë digju ndoshta 30 apo 40 vjetë për para. Unë sot kërë mendoj që to mahnit na edhe me atë gjemat, po edhe me ata hoxalarë që kanë arrit gjematit mi angulit një fjallë cilën a i ka me e majtë në men për 40 vjetë, ose 50 vjetë. Ka rastë, unë për veti këmë pas rastë, unë dhe thonë, a, mulla filoni, para 50 vjetëve më ka thonë kështo. Sot, në një farë mënyre, nuk kemi nevoj me i citu mulla filoni, mulla fistekun, edhe pse s'ka kur gjotë keqe, edhe me i citu. Po na, po them, na muslimante e kohës sotit, nuk po jemi në gjendje ani pse ato 28 shkronjat e Koranit, në ashtë ta një pjesë, jo e vogël e jonja i kemi mësu, një pjesë e jonja ledzojmë shqip, ndigjojmë ligjërata, halakatum në për internet,
Ama prapë se prapë pak dim me citu qoftë ajete, qoftë thonjet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, qoftë thonjet të ulemave. Tash, kretë që kjo, sigurisht që nuk na bën neve këtë ngelaça, sigurisht që jo. Po njëkohësisht nuk na bën edhe nxënësa të mirë. A qëllimi edhe synimi është që ne të bëhemi nxënësa të mirë. Se unë tash na mundum edhe me i bo vetit lavdata edhe prap nuk gabojmë. Unë e di që njerëzit kur fillojnë me ardhë në xhami emancipohen, arsimohen, kulturohen. Unë e di, për shembull, e din edhe ju, tonë bashkë e dim, se qëtu po jetojmë tonë, ka njerëz për shembull ndoshta 40 vjet, 45 vjet, dy libra si ka lexuar një jetë vet, kur ka filluar me u fal, ka filluar me lexu, bo tjetër njeri. Po, edhe këto janë të vërteta. Mirë, po na nuk do të me u knaqë, edhe çka është ajo ku deshta me mri unë. Çka do të të mësojmë? Çka do të të mësojmë, nuk do të me u knaqë. Edhe sa hart na duket se një gjë e kemi kaluar, është mirë me ju rikthy prap. Ku qëndron e veçanta që njeriu e bën hatme Kur'anin e pastaj e fillon prap, e përfundon e fillon prap e kështu me radhë panal, derisa ti rreh zemra. Për këtë arsye, këto ja u thash edhe për me e dhonë një mesazh, që mendoj se është i rëndësishëm për neve, po njëkohësisht edhe mos me i shku menja dikujt se për dy ajete që java e katërt që po flasim. Realisht për këto dy ajete, jo katër javë, po katër muaj me folë edhe është pak. Po jo përmendin një shembol interesant, ndërru vlazën, ulemaja që shë kanë trajtu Kur'anin në përgjithsi. Po jo përmendin një shembol bashkohor. Ka qenë një djetar, i cili ka vdekë para pak vitesh, në Arabin Saudite ka jetu, e ka pas emnin Muhammed bin Saleh el Uthejmin. Besoj tone e kini një, Uthejmini, të i thonë. Po ka qenë alamet djetari, për një me kuptimin e plot fjales, ka qenë alamet djetari që mu ma mërmendja, ma mërmendja, kur thëmë ma mërmendja e keni parasysh që ka dhe me thonë, së kem të janë ngulgurin, po s'ka mastina si kuraj. S'ka sot si kur Shejkh Ibn Uthejmine. Në cilën dollo mi, do thonë kalon libra, kalon mësime, kalon ata nxënësat e ti, sot janë këtë doktora shkenca, janë thuja djetarë në kuptimin e fjales. Edhe, do thonë, ashtë marrë me hadith, ashtë marrë me tefsir, ashtë marrë me fikh, ashtë marrë me lamit ndryshme të fesë islame. Kur e ka trajtu tefsirin, talebet e ti kanë shkru, kanë marrë shënime. Disa prej aty në shënime vjen shëndru sot në libra, edhe sot i ledzojmë me andje për arsye se janë thesar i malë. Edhe, njësem interesant është se ka marrë Shejkh Ibn Uthejmini nxënësat e vetë të imësu edhe të jau komentu surën El Bekara, e cila i ka 286 ajete. Jau ka diktu, do më thonë, a i ka folë, ata kanë shkru, 2500 fajde, 2500 pika të rëndësishme të mësimeve cilat duhet me unëzirë prej surës El Bekara. Jo dispozita, për dispozita ka folë veç, për mësime konkrete ka folë veç. Fajde janë diçka që si shkon menja njerët zakonisht, i nëzirë diçka që ti që ditë është dhe thu ka hidullën këta. Në më thonë, 2500 fajde i ka nëzirë është prej surës Bekara që i bjenë dikun afer 9 fajde për një ajet. Ta është nështë për një ajet veç një ojë ka përmend, po për një ajet i ka përmend 20, s'ka rëndësi. Po du me thonë, sidomos për këto dy ajete të fundit të surës El Bekare, cilat kanë ndikim të pamuhushëm edhe në rrafshin konkret, praktik. Kanë ndikim të pamuhushëm edhe në aspektin shpirtënor, edhe në aspektin udhëzimit, edhe në aspektin fizik, edhe në aspektin e rregullimit të jetës. Unë mendoj se për këto ajete ja vlen me fol, qoftë edhe nëse nështa me javë tona i përsëritim të njëtat fjalë. Unë besoj që asë njoni për juve se keni haruat hadithin, po prap po e përsëritim që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë kush i lexon dy ajetet e fundit të surës El Bekare në një natë, çka ndodh me te? I mjaftojnë, i dalin ball. I dalin ball, do më thonë, e arrin një gjendje në cilën i ka punë të mirë. Nështë atë qështu së prish punë me e kuptu. Nëse e kthejmë ka e kundër ta, nëse nuk i ledzon këto dy ajete, nuk i mjaftojnë. Nuk i mjaftojnë e tjetra, i mundët me umorë me diçka tjetër, po nuk kam i mjaftu. Janë fjallë me rëndësi të Allahot fuqiplot. Fjallë të Allahot, shumë me rëndësi për këtë arsye, unë po
po insistoj që të shoqërohemi sa më gjatë me këtë fjalë. Sonte, prapë po them, do t'i përmend vetëm disa pika kalimthi, vetëm sa për ripërsëritje të asaj që kemi thonë, besoj që kur zotëre s'kini me një sonte për kuptimin aty në ajeteve. Amen ar rasulu bima unzile ilehi min rabbihi wal mu'minun. Qështu po fillon ajeti i parafundit, ose fillimi i qëty në dy ajeteve për cilat po flasim, ka besu pe i gamberin atë që i është shpallë prej zotit ti, edhe besimtarët e kam bo një gjotë tilë. Nësi u kujtohet e kemi thonë para një dyave, si epilog i surës Bekare, një surët gjatë, e cila në vetë përmban shumë sime, përmban shumë dispozita, përmban një mori tematikash, e tash si epilog edhe si përmbyllje me thonë amen rasul, ka besu pe i gamberi, kjo i bjen, krejtë që to pe i filimi, dheri të 285-ta. Shtinim praktik, atër thune, kom besu. Atër thune, jam si duhet. Dhe thonë, është një jetë e tonë, e njeriut, në cilën njeriut për një vend duhet shumë me u tregu vetë më hos. Nuk po du me thonë, asë duhet me u lo, asë duhet me sakrifiku, se njeriut qysh do që tjetan. Hajetoj në rrugë të Allahut, hajetoj jashtë rrugës së Allahut, a i gjithë qysh ka me u lodhë. Në asë një mënyrë nuk është jeta për gëdhelë se për asë njërën kategorit njerëzve, asë për besimtartë, asë për jo besimtartë. Ligjet e jetës vlenë për të tonë njëjtë. Mirë po dalën lodhja e cila është me knaqësi, edhe dalën lodhja e cila shkon poshtë si mundë. Lodhja e besimtarit ka knaqësi, përsa ata njerëzit e mirë për para të gjeneratave të hershme, edhe ata kam përjetu edhe skamje, edhe fështirësi, edhe vujtje, edhe terror, ndoshta edhe kështu me radhë, po, qëka kanë thonë? Kanë thonë, ka njëherë po përjetujmë knatësit atilë, sa që po thujmë, në po që në gjennet litë, që shtu jetën, si kur na, miri pas kanë punë. Do thonë, e kanë modë gjennetin me përjetimet e veta. E tash, lodhët pra besimtari, po ja qyshe përjeton, edhe lodhët aj tjetëri, mirë pa i se përjeton kur qysh heqë. Aj krejtë ka me kukama, me piskama, e me ankesa, e me kështu mera. Besimtari pra, e ka motën e jetës me besu në atë që i është shpallë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, kjo motë nuk do të me mbetë në nivelin e asaj që quhet bindje në zemër, ose bindje shpirtërore, madje nuk do të me mbetë asë nivelin deklarativ. Përsa ta, të na imani ka edhe bindje, edhe fjallë, edhe vepra. Pse? Për arsyesin të njëtin ajet, Allah i madhruar po thot, tu i përshkru, pejgamberin, edhe qëta besimtarë që ka po thot, vë kalu, se mirëna vë ata'na. A i kini majtë menës të dy fjallë, se mirëna vë ata'na, ata thonë, do thonë në vazhdimësi, edhe është moto e jetës tyne, se mirëna vë ata'na. Dëgjojmë edhe bindemi. Po, jo vesh me fjallë, prapë, edhe kjo nuk do të me metë në rafshin deklarativ, nuk do të me metë në nivelin e fjallës, por do të me u shëndru në vepër. Dhe këtu e vrejmë se qëtu plëtsot imani. Me semirna o atana, imani rumbullaksohet, edhe musliman lëku rumbullaksohet, edhe në nështrimi e bindja ndaj Allahot fuqiplot plëtsohet. Pse? Për arsye se i këtë i kalu të gjitha nivellet, gjitha sfidat, gjitha provimet e jetës. Edhe kjo arë në fund, me thonë o Zotë, ti qëka të në urdhënojsh në parimisht se mirëna o atana. Konkretisht, qka të munëm deri në maksimumin, illa usa aha, deri në maksimumin e mundësis, kena mundu me e qunë vend. Por, gjithmon të vetëdishëm se nëse eventualisht diçka lojmë mangut, atër na kena me të kërku falje. Dhe thonë, besimtari që shtu jetan? Besimtari me la që zbohët, i përkrym zbohët, i, po menoj, meritor 100%, matematikisht, me barazim, për shpërblimin e Allahut, edhe për gjenetin nuk bëhet. Këto e ka deklaru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë asë njënin për juve, nuk ka me quve i prajvet në gjenet, kanë thonë, ja Rasulallah,
As ty, sahabet i në konë shumë me një mpretë, shpesh po bjenë me e thonë, pythjet që i kam bo e kuptën se qëfar njerës të menë që mi në konë. Nuk kam thonë për veti, nuk kam thonë qysh, ja Rasulullah, gjithë të vej pra që pibojmë. Po falim 5 herë në ditë, po azerojmë zhege, po japim zeqate, po luftojmë, po shkojmë në haqë, edhe mos me na qunë gjendet që të vej pra, ama hisë se kam pas gajlën e vetë që ja kanë ditë halin vetit. Po i kam thonë Rasulullah për neve, po e dim që jo. Po ty, ka thonë asë mu nëse Allah nuk më përfshin. Nuk më prejke me rahmetin e vetë. Qa dhe me thonë kja? Kjo dhe me thonë dhe më vazën se që kjo është sprova, që kjo është sprova e njeriut. Për që ta në të pytjen, ose munëm me mja bo vetit hipotetikisht një pytje, a ka me pas me laqen në gjehnem? Tonë e dim që jo. Tjetër janë ata kujdestarë të gjehnemit, ata janë me detyrë. A ka me pas me laqen në gjehnem? Jo. Pse? Për arsye se me laqet nuk sprovohen. Do thonë, jeta e melaqeve nuk o sprovë, si kur jeta jonë edhe jeta e gjinëve. Pse? La ja'suna Allah e ma emarahum o e fa'lun e ma e omerun. Ata melaqet nuk din me kundrështu. Nuk din, nuk ekziston në programin e tyne, nuk ekziston me i thonë jo, Zotit. Po kretë që ka të thotë, ata thonë lebejk, u krytë. Për kuptoni ku është pojinta. Te insani, ekziston ajo ana e cila e tërhjek nga njëherë ka hijoja, e tërhjek ka refuzime, e tërhjek ka, nëse jo pomendoj refuzimi parimisht, refuzimi për shkak dëmbelis, për tacis, së mdull gjumi, kom ra vonë me flejt, jem konë pa qef, s'ko mujtë mu qu, ka njëri që si arsujetime, shumë ka, pa numër ka, e me laqet qëto nuk i kanë. Për këtë arsye, kritë këto janë për neve sprova, qofshin ato cilat nga njerë i zhjellim vetë. Valla, nejtë apromë të bo muhabet me një musafir, ose nejtë ato këshyrë televizor. Ska rëndësi cila e tani së mdullë gjumi me dalë në gjami me e falë sabajnë, shambull. Ose kesh smute, smujta mungi gjumë, smujta me dojnë, ska rëndësi, a i zhjellim vetë, a na vinë ti imponu me te me laqet kështu ska. E insani është qështo. Insani është me plët të meta, po në kuadrët se cilës prej tyne, Allah i madhruar në një farë mënyre, po kam qef me e kuptu të ndërru në lazën edhe me e majtë një men, kësha pas qef nëse dikush prej juve ka ymër edhe një 40 vjetë mas sotit, që të fjallë me e kujtu për i meje. Me e majtë men që në se cilën sprove edhe më shtirësi, se cilën sprove edhe më shtirësi, e kena një mundësi me fitu. Në se cilin grip, në se cilin shqetsim, në se cilën dhimbje, në se cilën uri, saher nërthim, saher marim fu, në krejt këto e kena ka një mundësi me përfitu. Shumë kolaj është me e kuptu këto. Pse se në gjdo penges që të del në rrugë, nëse ti përpichesh me e kalu, a ja del, as ja del, prapë mbetet pikpytje, se i kena aftësit e kufizume. Po gjdo përpjekje e jotja, për me të i kalu, që ato pengesa, në rrugën tonë dhe në synimin tonë ka gjenneti, krejt ato janë tani shëndrohen në përparësi. Ka plot fakte që e dëshmoj një gjotë tilë. Ekziston një ajet në surën Teube, ku Allahu i madhruar e përmend, dhali ke benne hum la yusibuhum nasabun. Dhali ke benne hum la yusibuhum dhamaun. Ola mahmasatun, që e gjoj Kur'anin që këtë e kërkom, kalaj është me e gjithë për mos me u lodhë edhe me citu gabimesh. Qëllimi është që gjdo vujtjet njëriut, Allahu i madhruar, e shëndran në përparësi, edhe e shëndran në mundësit të ti për me përfitu shpërblimin e Allahut fuqiplot. Qa dhe me thonë kjo? Kjo dhe me thonë se ka njëherë edhe kur s'munësh me bot diçka, veç pëse s'po munësh, Allahu ka me të shpërbly. Thot Allahu, dhalike bennahum, la yusibuhum dhama. Kjo është përshkak se ata nuk i kaplon etja, wala nasab, as lodhja, wala mahmasa, as uria, fi sebilillah, dirësa janë të fëhesin në rrugën e Allahut, wala e taune, ma u thean i ghidhul kuffar, ma dje edhe veç kur rrinë një vend, rrinë komë, kur gjëzbojnë, as punojnë, as ecin për para, as vrapojnë, nashta as luftojnë, as falën, po thjesht veç porrinë që ato, po qëndrimi i tyne që aty, ju ghidhul kuffar, i vjen mërzit dikujtë. I vjen mërzit dikujtë pse porrinë që ata njerëz që aty. I vjen mërzit dikujtë pse qëtu në vend tonin ka qësi njerëz.
E thash veç me na e ti, edhe diku i vjen mërzi, dihet kujna. Atyne që spajtohen me knatsina Allahut fuqiplot, për si ta Allahu i madhruar, illa kutiba lahum bihi amelun salih, Allahu ka mi shkru këtyne veprat mira. Para me nda, të kap etja, ka disa hërënditje na kap etja. Lodhësh, ka disa hërënditje lodhemi, uria e njëta gjo. Po edhe kur rrim, Allahu i madhruar për na ejep ka mundësin me fitu, a ka ma mirë se qështot në rrën vlazën? A ka ma mirë se qështot? Për qëtu tani e kuptojmë pse ko ka kje punë që nuk po shkoj kanë gjennet me veprat tona, po po shkoj kanë gjennet me rahmetin Allahut. E rahmetin Allahut me një orientim të mirë filt, munëm me e kapë. Ka njerë njeri edhe s'punan kur gjo, dikush punan edhe lodhët të punu, edhe ku mrin gjennet. Ky tjetëri s'punan hec edhe s'lodhët të punu edhe ky mrin gjennet. Pse? Se ky e ka pas njetin që kësha pas mundësi, si kur ky edhe unë qashtu ja kësha po, po s'kom pas mundësi. Do thonë se s'ka pas, si ka rastis, ose si ka rahise, as mu lodh, as mu hargju, as mu... As me derë gjak, as me derë njerës, as sakrific me bo, edhe në fond me përfundu edhe ajnë gjennet sikur aji i pari, nuk ka ma mirë se qështo. Vetë qka, duhet njeri me e shëndru parim tjetës vetë, ama shumë sinqertë, gjithsesi, nga se sprova jonë s'ka të bëjme njoni tjetëri. Na njoni tjetëri në shumë këllaj e mashtroj. Hiq pa jam sy, na në një farë mënyre tjetëri tja e për pasyren qëfare nuk jemi. Veshemi, regulohemi, parfumosemi, krehemi, e kështu me radhe dhe tash njeri kur nashej jashtë, ta, kjo është buri mirë, se dokën e ka të mirë. Ama kur rrim të shpia, pak ma të halakat, e pak ma të qaravesht, e shohem që, të më thonë, Allah nuk mund është mi më shef. Kështu që këtë pun do të me regulu mirë, që parimisht njeri kur thotë se me ana o atana, me ditë kuptimin e kësaj, po mënoj s'ka filozofi, s'do të me lecu libra, dhe s'do të me shku në shkollë për me e marrë vesh, se e kena marrë vesh që ka të me thonë. Veç se me e në avadha ta, në thotë, o zëtë në ponim, po edhe po bindemi. Qa lypë zoti pejteje, ti me e qu në vend. Pra, ta kuptojmë se me qitë fjallë, me qitë përullje, përmbyllet një cikëllë, një rotacion komplet bëhet i asaj që quhet iman, dorëzim, nënshtrim për ulje ndaj Allahut dhe Allahut fuqiplot. Që kjo ke një porosi, dhe më thonë e kësaj, që inshallah e mbaj mend edhe nuk e harroj. Me njerë mas kësaj vjen edhe një fjalë tjetër, wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana. Ata thanë, tash, në tjetër temë po dalim, të kuptohemi drejt. Kjo, që ka folja dhe që tash, maraj një temë atë. Rëtullojmë një faqe, dalim një temë tjetër. Vë kalu se mirëna, vë ata'na, gufrane, këra, bëna. Ata thonë, dëgjuam edhe u bindëm. Kërkojmë faljen tënde dhe o Zoti ynë. Qëka do me thonë kja? Na i në mësu një jetën tonë të përdetshme, kur kemi punë me njëni tjetërin. Nëse bojmë diçka mirë, ti pret ai tjetëri me të lavdru, ose me të falënderu. Për shembull, nxënësin e mirë, mësuesi, mësimdhënësi e lavdron. Pas pari e noton me notë të mirë, por mes tjerash i jep edhe lavdata para nxënësave të tjerë, thotë, "Përshini çu do të më kanë, ç'ky është shembulli." Edhe ai shumë natyrshëm i rrit krahët. Po nuk ndodh spaku çadione, po besoj edhe ju pajtoheni, mu që në zonë si për shambull me u pytë për notë edhe me i ditë këtë përgjigjet, edhe në fond me i thonë mësusës më falë. A ndodhë që kja? Së ndodhë, po rrinë, krenar rrinë, edhe mësusja të qeshë, se i botë qefi në zonë si që i podinë, po edhe kë i botë qefi që i u bo meritorë për një notë mirë. Këtu të na është pak ma ndryshe. Këtu që ka po flasim na është fjalla. Allahut po i themi, o Allah, na po dëgjojmë dhe po bindemi, andaj na falë. Ku është kuptimi i kësaj? Dëgjojmë edhe po bindemi, parimesht. Në praktik, edhe në realitet, sa do t'ja dalim, ajo është diskutabile. Në praktik, e pranojmë, do të thonë, që kjo është poenta, që kjo është mësimi jonë, për në qëtë pikë. E pranojmë, o zëtë se, edhe pse po dojmë, për një me konë 100% Robert Tut, qashtu që është ti kiqer, qashtu që është ty të knaqin, e pranojmë që s'mundemi, se s'jemi me laqe. E pranojmë që s'mundemi. Andaj, gufrane këra bëna. Na falë, Zotë Yen. Kërkujmë falën tënde, o Zotë Yen, o i lejke lë masirë, se të ti është këthimi.
Nëse i analizojmë dhe rrëmë vlazen, namazin kërë e përfundojmë, i analizojmë i badetet në përgjithsi, dhe të marim disa shemboj. Namazin kërë e përfundojmë, si t'jepëm selam, Esselamu Aleykum wa Rahmetullah, Esselamu Aleykum wa Rahmetullah. Pejgamberi sallallahu aleyhi sallam e ka pas praktik 3 herë me thonë, Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah. Namaz fali, edhe po kërkon falje, po e lyp faljen e Allahut fuqi plot. Në haqë, Allahu në ajetet e haqët e surën Bekare, kur në avodhëzan, thot fe idha e fatum min arafatin, ose fe idha kadajtum me nasi këkum, fe dhkurullaha, subhanallah. Kryesorja, kryet haqët, festagfirullah. Lypni, kërkoni falje prej Allahut. Çdo pun të mirë njeri që e banë, në fund kërkon falje prej Allahut. Pse afu? Për shkak se notën edhe vlerësimin që ka me ta bo Allahu nuk është sikur se nota edhe vlerësimit që i bojmë na njëni tjetrit. Ne shumë kalaj e vlerësojmë tjetrin, e vlerësojmë punën e tjetrit, për çfarë arsye e vlerësojmë kalaj. Na jepim notë të shkëlqyshme, për shkak se e dim se edhe vetë s'munëm me bo ma mirë. Ndërsa Allahu punës tonë i ka qitë një çmim shumë të naltë, që Allahu e din paraprakisht, po na ka kallëzu edhe neve, po e dim edhe na tash, që atë çmim na me u tranu të punu, me u shkri, nuk mundu me arritë. Me punë tona dhe me vlera tona, së mundu me arritë, për qëtë arsye, e stakë firullaj e plëtsan. Po zëtë që kjo është qka po mundu mna, jo qka po, qka po na ofran ti. Asë qka po kërkom ti prej neve. Po që kjo është qka po mundemi na, për këtë arsye themi, e stakë firullaj, ose themi gufrane ka rabbena, na falë, o zëtë ju i. Ashtë e qartë pra njëri edhe kur punan, edhe kjo është shumë e rëndësi se në qëtë formë, në qëtë formë edhe në qëtë mënyrë ushqehet sinceriteti, dëlirësia, kultivota e gjendja në cilën njëriut nuk i rritët mendja në punë që është të e bo. Kjo në relacion me Allah në shumë e rëndësi. Sa ma shumë si të bëjsh punë, ma i thjeshtë edhe ma i për ullën dhe Allah të dush me konë. Me bo vesh pak me të rritë mendja, atër ma miro me flajtë, ma miro me flajtë, se me të rritë menja, që ka të me thonë? Kanë thonë dikosh prej djetarëve, ma miro me e kalu të natën në gjumë të kërhatë, edhe kur qosh me falë sabahen, me thonë ku nata gatë që është të qove mi falë një dy recate na file, se sa me kalu të natën namaz, në sabah me thonë që akumë bohën e s'ka bo kosh. Dhe thonë, ma miro më s'mu falë, vës me ti vetë janë hoj, më s'mu falë e kam kuptim vullnetarë është fjala. Se sa me bo shumë punë vullnetarë me ti vetë janë hoj, kjo s'vlen heq. E për këtë arsye, në relacion me Allahun, pra jemi të vetëdijshëm se punët me gjithatë nuk kemi mundësi me i bo deri në atë nivel qysh Allahu shpërblen. Po Allahu me gjithatë ofertën e vetë nuk e hjek. Allahu kur s'ka thonë qëre, unë e gjennetin e kom kriju për ata që bojnë mirë, po ju s'muni me mritë të gjenneti, kështu që po e lo gjennetin, po e lo gjennetin, po e konzervoj edhe vesë këqyrën e se s'ka mundësi me hinto. Jo, jo. I kalon 100.000 rrugë, 100.000 dyrë e mundësi për me hinë gjennet. Edhe pse është shumë i lartë, po njëri ja din halin vetit edhe i din të metat e veta, edhe po mendoj se kjo në relacion me Allahun është shumë e shëndetshme. Qëto të kemi parasysh, të më thonë, në raport me Allahun është shumë e shëndetshme në mi ja dit halin vetit edhe mi dit kusuret tora. Shkoj edhe kjo pikë, një pikë tjetër, vë kalu se mirëna vë ata'na gufrane kërabbena. Prapë, me qëtë fjali kemi punë, po e shqeqojmë nga një kanë tjetër. Ata thanë, po dëgjojmë dhe po bindemi, andaj kërkojmë faljen tënde o Zoti ynë. Po dëgjojmë dhe po bindemi, andaj po kërkojmë faljen tënde o Zoti ynë. Njëri ju shpesh njëtën e kësaj bote, o thash, bon pun të mira, lyp falje. Po ka njëherë pa bo hish pun të mira, ki nevoj me lyp falje, se kjo bo t'i shka keq. Gabon, njëri do më thonë është e natyrshme me gabu, është njërzore me gabu. E tash, kur dojsh me kërku falje, mësu gut me njëherë me e qitë hapin, me thonë gufrani, këra bëna. Po, bëneni para përgaditje, ndreqja vetës terenin pak me, se mirë na o atana, nëse e ke dalashit rrugën. Po mendoj, ke hecë në kahje të gabu me 5 km. Ashtë e pa logikshme t'i pe aty t'me njëherë me vazhdu rrugën e drejtë. Ska mundësi, du t'mu këthuj qatë sa e ke huqë,
E tani me e zhjetë rrugën e drejtë dhe me vazhdu. Tasha i këthimi, a është komplet mrapa, a do të me deviju, derisa, me deviju, do më thonë me ndru drejtimin, derisa të delsh në gjade, aja është tjetër muhabet. Po që kjo arrihet me, se mi e nao a thana. Në momentin që të shkon mendja, Allahot me i lyp, falje. Gjithmonë do shme ditë se rruga ma e mirë është mas pari me thonë se mirëna vë atana. Jo me thonë, veç me fjalë, po me thonë me fjalë edhe me vepra. A është e qartë se pëmunona me sëqaru. Që po e konkretizaj? Ka njëherë njerëzit pysin nga si i brejnë dërgjegja. Ka jetu vite, dekada, tjetës vetë i ka që pashtë. Ka jetu largë prej rrugës a Allahot, po në moment caktum e ka pa që së bana shto. Edhe donë me u këthi. Edhe edini, jëndo njerëz, s'paku mu më do këtë, qëtë sinqert, në atë keqardhin e tyne, sa që të dyshojnë, a ka me i falë, zote, a s'ka me i falë. Do thonë, a edin që ka bo gabim, edin që ja ka huqë, 50 vjetë ja ka huqë, po të tash pëj frikës ma dhe thëtë kuku për mu, thëtë, a më falë mu, zote, a s'më falë. Edhe për një me është për me u tutë, po tani vlenë aje që kanë thonë pleshtë, kush tutët, s'tutët. Është mirë me u tutë, se kur tutësh, tani nuk tutësh. E këtyre do të mirë falë. Kur do që dënë ti, me të falë Allahu, po jo vishë këtyre, edhe njeve, se cili për njeve, do më thonë e meritan këta. Kur dënë, kur dush Allahu me të falë, vesh thuj se mjena, wa atana, gufrani kera bena. Unë e pëndizhoj e zëtë, edhe po bindem, andaj po e kërkoj faljen tënde. Po pëndizhoj edhe po bindem, do të me bo praktikë gjithësese. E kemi edhe një pikë, edhe po e përfundojmë, insha Allah, po menoj para se me idhon tri porosi konkrete. Pika e fundit ka të bëj me, la ju kellifullahu nefsen illa wus'aha, Allahu nuk e ngarkon askend për te mundësive. Na kena thonë edhe është mirë njeri për veti, këto me e majtë në men, që po për te mundësive, po jo minimumi i mundësive, po maksimumin do të me edhon. Apo kur dojsh me e trajtu tjetërin, nuk prish pun me elon kahmesi dikon, edhe mëse lesh të minimumi, mos me elon kitë shlirë se zgjidhët kodaj, po dhe mi ashtërngu, njeri ashtërngon veç vetit e jo dikuj tjetër. Po kjo prej kësaj, du të me e kuptu një gjo. Krejtë ato që ka Allahu në ka urdhru edhe që ka Allahu në ka ndalu, as njona për i tyne nuk është përnëm në e vështirësu jetën. Hiq as njo, hiq absolutisht. Për ndalesat, ma ti ma e kena marrë vesh, valla Allah e na e ka ndalu mishin e derit se është i damshëm për neve. Po, na e ka ndalu pimin e alkoholit edhe konzumimin edhe përdorimin e ti, për shkak se është i damshëm, po. Kamatën e ka ndalu për të një tatë arsye, vjedhjen e hajnine, kështu me rëtë krejtë në regull. Këto i kena kuptu. Po ku është interesi jonë, ku është dobija jonë të namazit e agjerimit, të zekatit, të haqit, edhe këto e kanë. Nuk janë thjesht veç për me na rëndu, po se cila prej tyne ka ma shumë përfitime, se sa që njëtin mund, për shembol, për sa falemi, pezom jacine falem për 10 minuta, 15 minuta, që këshumë mujt me bo për që ata 15 minuta, me namaz e fitojmë mas shumë ti. Dhe më thonë, kur gjëndo një pun tjetër edhe me konë, më lejoni të shprehna shumë thjesht për me e kuptu. Me prej pare për 15 minuta së në fitën ma shumë se sa që e falë namazin i acis. Këto të kuptojme. Do më thonë, përfitu si kryesor jeti. Prej aty një punëve që i banë, edhe ato e shojmë sa të leta, dirisa po mundemi me i bo, do më thonë, Allah i ka bo të leta, e ato një kosisht janë edhe ushqim, po janë edhe shërim, edhe për trupin, edhe për shpirtin, edhe për familjen, harmonin, qëtsin, edhe për pasunin, edhe për krejt komplet jetën tëne. Më lejoni veç tri pika shumë konkrete, për një minutë. Ti them edhe të përmbyllim me qëto ajete, ndoshta deri një kohë caktume. Nëse dikush halasi ka mësu qëto dy ajete përmendsh, që një mujtë dhe tjena të fola ma shumë për to, Allah hile mësani. Mësani si ja ushin një hajrin shumë. Në original mësani përmendsh. Kush falet mas meje e keni vrejt që une shumë shpesh jena këshom janë jati i ledzaj. Pse kom qef bile spako ata gjemat qës si dim përmenç bile qatë notle të mjaftojnë se i kanë ni. Ama ma mirë është mësme met, si me thonë, mësme met në rahmetin e hoxës, ma mirë më i mësu vetë edhe me i thonë vetë gjdo natë, mja u kënu edhe antarëve të familjes. Po me mësu edhe kuptimin e tyne. Porosia e dytë, kur të krysh një pun të mirë, kur të krysh një pun të mirë, qëfar e do të qofta jo? A ke bo pun të mirë me fjallë,
A ke bo punë të mirë me durë, me gjymtyrë, a ke bo punë të mirë me pare, s'ka rëndësi, punë e mirë ashtë. Lëp prej Allahut falja, thuja Zatë falja në makëferetin tanë e du. Edhe e treta, kur të kishë nevoj me lëp makëferet prej Allahut fuqiplot, bën naj punë të mirë. Këtë përdoken si e njëta, apo nuk e njëta. Ke bo punë të mirë, s'ke bo kërfar gabime, lëp falje për diçka që të kujtohet ma herët. Amo, ki nevoj me kërku falje për diçka që të kujtohet, ose e ke bo stash, bëne naj punë të mirë para se me kërku falje, se qështu funksionojnë senet. Allah është përbleft për vëmendjen, e inshallah Allah në e mundësën që me përfitu për këtyne fjallëve cilat i thamë, me zgjedhë matë mirat, me i praktiku, Allah në begatoft, e na e ndriqoft jetën me këtë Kur'an, me këtë udhëzime, Zotë i rujtë për vëmendjen, nëse keni pyetje urdhoni. Nëse s'keni, Allah është përbleft të njerë, subhanëk Allah, bihamdike, shërë, la ilahe, në nëstakur, këtë u bëjlik.